Përshëndetje, shikues të mi. Sot e kom vendosë me pregatit një drekë shumë të mirë. Për bërësit i kemi këtu, hem e shpejt edhe i mirë. Këta janë, kalimare, si peshë që janë shumë të mira janë. Kush është këtu këto i dim, këtu kalimare e thiru, 250 gram i kanë. Edhe kjo është, sose kjo shumë e mirë është, krem, fresh, sose, per mi hongër këto, shkon këtu që e ka në fotografi. Këtu kemi pregatit salat, këtu kemi gamize 300 mg, këto i zim, që ku do që janë urime festa e Ramazanit, mujt Ramazanit, Zoti ja pranovte, Zoti ja letov krejve, kush ka mundësi, kush mund me ninu e kush nuk mund, Zoti ja pranovti, shalat. E kallim shporedin edhe këtu i kemi gëmizët që këtu do t'i zim për 5-6 minuta 7 ma shumë jo. Qesim pak uj, uj të ftofti, qesim të gëmizët edhe i bojna shumë shpejt. Për këto kalimaret, këtu jam për 2 persona, kemi gëmizë, kemi krejta. Fotografia që në kopë në migros gjindën, kom që e kry për mja qitë të bashku që tu. Edhe i provokojna, abo jo në bol, që një thirbi udur për mirimi te, te krem, te kremi këtu. Pak sa aromë në mjallu prej udrës. Tu duhet pak ujë, 100 mg ujë, tu të zinën shpejt. Po të shpejt tu kemi një spes, edhe kjep të rria e qisim kremës. Tu spesin të të angri gëmizëve, pak një aromë të gjeks, ja japim. Dhe këtu zinën shumë shpejt. Në pjangrina do kjep të reja. Jeshil pak e bojna, shumë të shishma është. Pjangrina dhe salatës pak kjep. Kom kjep shka vësë, një qitë shka dojna. E nojna dhe një tanjër këtu. Qesim tu karamalet. Këtu bomën shpejt. Pak minuta me një ond, sa të bahen. Edhe në qëtërë në ond. Dhe një bukë pitalke, pimaroj që të gatshme shumë të mira, pelot që tu, buka jon, nga boft mirë, darka jon, kalamoqin, dhe salatën shumë marak e kemi, ta përpesu lejtë ba te për i qjo, dhe karamale të bërë shumë janë qishme. Se le një parë pregatit se ma të mira se këto mos si ndroni këto për shpetë të shpetë në drekë. Shumë të mirë jam shumë, te për të mirë kemi. Shumë janë të shishme.
mig gott att dricka gott i höst. Med detta dricka oss gott i. Nu vill jag ha haft mer jubileum på syntes. Tänk att mig att det är så till att ta ner igen. Falle mig det i tjum, plöjt i kusve, se motis kom pregadit. Kom chef, mi se kom susat mig, alla har mig pregadit i tjum. Na poft miri faleminderit që qëfar buke kemi. Buk pitalke, të bleme në Zvicrë, jo si ku pregadit vetë, të gatshme nga vinë këto. Edhe na poft miri kjo drek e shqishme edhe sot, është para ma tha. Na poftin miri, ju e ju përshëndes, urime Ramazani edhe njëherë, adirim të letë Allah ju, dy moft Allah krejve. Ditën e mirë, neve na boftë mirë, juve ju përshëndesë.